Përshëndetje të dashur miq dhe mirëseerdhët në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli dhe jemi në ditën e 26 të udhëtimit ton në këmb nga Konispoli, nga Qafbota deri në Vermosh. Shavash shavash po vim në një muaj udhëtim, është dita e 26 e kemi bërë deri tani vetëm në këmb dhe ky që shikoni mrapa është lumi i Shkumbinit. Jemi në një pjesë e cila konsiderohet në kohët e lashta të ketë qenë pjesë e rrugës Via Egnatia, një rrugë që ka bërë Roma para 2300 vjetësh, njëri që kishte emrin Egnatius e bëri, edhe ka kaluar tek, ka kaluar nga Durrësi, nga gjithë kjo zona që shikoni këtu, por nuk gjendet më rruga vjetër, jo në këtë zonë që jemi tani të paktën. Dhe ka dalur në Maqedoni, në juk përnim Maqedonis, në Selanik dhe nga ande ka ikur drejt e në Stambol, ose Konstantinopoj që quhej atëhere, në qëndrën e Bizantit. Pra bën se Romakët këshin bërë shumë rrugë në gjithë Europën dhe bën një rrugë që të lidhin pjesën nga ande, nga Durrësi, që të dilin njëre mirë deri në Stambol, për të lidhur Romën pastaj me varka. Dhe ajo rrugë kalon pikërisht diku këtu, tani e kanë bërë rrugë makine normalisht. Dhe nuk kemi asë një pjesë këtu ku jemi ne që ekziston. Kemi diku pjesë rreth Elbasanit, pjesë që është pjesë e Vijës Egnatia. Është një rrugë që mendohet se shqiptarët duhet ta bëjnë në këmbë të paktën, sepse e kemi në Shqipëri, është një nga gjërat më interesante në Shqipëri. Por nuk ka asë një loj infrastrukture që ta bëjnë për sëri, ta rindërtojnë në pjesë të ndryshme, si që ka bërë e gjithë bota, si që bën greku, që i ka ca këshu të vjetra, e thot ka një shtyl, ka atje, bën dhe 12 tjera, e thot, kjo është Akropoli, ti thua, ua, sa i vjetër që nga ata, në 100 vjetë ka në që kanë bërë. Nese, kjo është kashta, ku fjetëm sot, kjo është krevatim, shiko sa i bukur, i vura qadrën bi vete, që mos të futen miza, milingona, ku duhet që mund të ketë në kasht, dhe e shtriva atje bi vete, dhe fjeta atje. Sot, kemi rruga akoma për të bërë, do ikim pak drejt, do futemi djathas, dhe do ecim, deri sa të na zërë nata. E jani me mua. Malore, djel, bën shumë vap. Dhe me rëndësishmja, në mëngjes atje harrova lugën. Ikë në për këtë rrugën moderne të 2019-ës së Shqipërisë. Nga një herë shikoj dhe në një shtëpi. Ajo shtëpi atje ka dhe drita, se ka transformator. Nga një herë nuk shikoj asgjë, po dhe në atë shtëpinë që është atje, kishte një dy pula që i pashu nga larkë, po njeri asë nuk dukej asgjë. Këtu jemi në një zonë që se din fikse si quhet, nuk e di fare se si quhet, o nisëm nga paper në mëngjes, kaluam në Cavënde, në Paulesh, dhe dole maleve, dhe thua që dua maleve, ja, këtu, që është këtu? Hello! Ja mor ku i ka hekurat ky, pse si mori? Plot me lamarina është ati. Ja pse hipim në përmale, për pamje dhe bukura. Ja fshati i radhës, me 5 shtëpi në rrugëtimin ton. Shtëpi me gurë, të vjetra, e një rrugë që kalon maleve. Ati poshtë, janë të dele që kullosin. Kalojnë të gjitha bashkë, janë rreth 30 dele. I zoti deleve, apo i zoti shtëpive, apo të zotët e shtëpive, nuk duken. Ikë në këtë rrugën e bukur, na iku dhe dielli, dolën ret, që bëri mirë,
Po dolëm në një fshat tjetër, i cili dhe ai në hartën time në internet nuk ka emër. Shtëpi ka, por emër nuk ka. Atje majtas po shikoj çik në cep një liqen tjetër. Dhe këtej janë rrugët e fshatrave të Shqipërisë gjithmonë të vitit 2019. E o ike, ike që thonë ju, ika sa ika, iku dhe dielli. Edhe isha lodhur edhe mora një ato tabletat e magnezit, ato të voglat që mora pardje në jashtë Kuçovës, në Kozare, si i kishte ai vendi. Mora një tabletë më ngritin këmbë, jo më ngritin këmbë, më bëri mirë. Më bëri shumë mirë, sa që mendova, bo, thash, që ka magnez. Mos i ka vjagër kjo që mora, ma hodhi, thash. Edhe unë ngritan këmbë, bën mirë magnezit, duhet marrë sa herë që udhton, kujtohuni, të merrni magnez, se ju bën shumë mirë për shpirtin, për mendjen, për... Kjo emision u mundësua nga magnezi. Ja dhe fshat i radhës, i fshehur në anë të malit. Ja dhe liqeni pa njohur në fshatin e pa njohur. Dhe për kënaqësinë tonë shpirtërore dhe fizike, gjetëm një përrua ujë ku mund të bëjmë spa. Pra vendosim këmbët në ujë të ftohtë fare dhe rrim këtu dhe qetësohen. Atje, shikoni dorën e njeriu në anë të lumit. Plastik, qese, si gjithmonë një realitet i trishtë. Po, këtë kemi, ç'ti bëjmë. Ha mor trim, ku vete vetëm? Që hipi malore, shhh, i ku më të lartë. Ku vete mor, prit mor. Prit mor, la fosem. Ike, ike, e s'ka të sosur kjo rrugë. Ka në një shtëpi i vërdalë, si gjithmonë, por nuk kam barim. Kam iku shumë kilometra, vetëm eci, dhe të bëjmë më shumë akoma, sepse ka një mundësi, në qëfë se ike i deri 12 natës, rreshtë pa ndaluar, do arri në Tiranë. Po, në Tiranë. Ja dhe kafshët në fshatë. Një kalë këtu dhe dy lopë në fundë. Një bardhezi dhe një kuqe e fshehur pas lopës bardhezi. Këto janë shtëpit të fshehura në mes të gjelbërimit. Te, jam unë. I lodhur nga udhëtimi, jemi nisur nga një fshatë. Afër Çerrikut, ike ik, mush krep, që po më mbajtën këmët, dal që sot në Tiranë, po dal Tiranë, është 40 e ca kilometra, 50 kilometra sa është, i kejk, deri në 12 natë, se bërë një logarinë mëndje, do dal, kam bërë gjithatë, kam bërë 1/3 e rrugës, edhe pak edhe bëgjusme në rrugës, do ndaloj në një vëndon gjusmore, edhe ec, do vete sot do vete në Tiranë, baroj, u bë kuj mua bet, se, më mirë lodhem sot, edhe t'jem nesër Tiranë, se sa të rri sot në rrug, të rrit e nesër, u lodha që tani ju. Kam bërë 1/3, kemi akoma, po. Doheci. Nga Çerriku në Tiranë në këmbë, po. Kështu do bëhet. U vendos. Ky fshati këtu, me grafiti e me 5 shtëpi, e me më shumë sera, quhet Vesqi. Kurse një fshat tjetër andaj, quhet Koçaj. Ai fshati atje, duhet të ketë dyqan ose lokal, mundësisht. Kurse kjo është ura e fshatit, ku duhet kalojnë njerëzit dhe makinat. Ka rënë pak, po s'kaj, po t'kesh traktor kalon. Erdhëm në fshatin Koçaj,
këtu kulopët i mbajnë brënda në shtëpi. Nga nga tjetër, kemi lokal market me bojra, me gjëra, me lule i shesin të gjitha. E këtu është dhe një autobus, cili ose ikën për para ose këthejt mrapa në atje ku ishim. Kemi gjitha të rrugë për të bërë, bateria për mbaron, mora diçka për të ngrën atje, dhe po mendoja të ndaloj, të karikoj telefonin, apo të iki dhe të mbërris sot në Tiranë. O, oh, gjitha një krehër. Dhe ja si ndodhi, unë isha një ditë bukur nga pjesa më jugore e gjithë Shqipërisë, kjo këtu Shqipëria. Nga gjitha anët, unë isha pra në Qafbot. Aty në Qafbot ishte pjesa më jugore, të paktën me shtëpi. Unë isha këtu dhe ecëm, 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 ca në rrugë, ca mbi rrugë, ca poshtë rrugës, në për male, në për fusha, dhe dolëm në Konispol. Nga Konispoli, vazhduam të ecurit në diell, në shi, dhe dolëm në për ca fshatra të Shqipërisë jugut, në Qiflig, në Mursi, në Dzar, ishte një ecje e madhe. Çdo ditë e më shumë hapa, ec, pam vëndet e bukura, pam Butrintin, pam Ksamili, pam Sarandën. Vëndet mira ishin, nuk është se ishin të këqia, por unë kësha qef për pak më shumë fshatra. Dhe ikëm e dolem në Bajkaj, nga Bajkaj prap nuk më dukë shumë fshat, kështu që ikëm e ca vënde që edhe rrugët ishin të pakta. Dolem në Vergo, nga Vergoj, ikëm e dolem në Kalas. Nga ande e kaluam malin me uqër që këshin hëngër një dhij, dolem në Sasaj, në Piqeras, dhe pastaj në plash për sëri në Borsh. Pasin dhe një nata po dy në Borsh, nga kalaj e Borshit, morëm një rrugë që nuk është bërë asnjë investim, të pakte në 30 vjetë të fundit, ishin dy rrugë, njëra kalon të për në Qorraj, tjetra për në Fterë, dhe ne kaluam nga ana e Fterës. Pastaj, më lartë, dolem në Kuç, dhe nga Kuçi, morëm një rrugë, në fakt nuk e rrugë, ishte vetëm një lumë, dhe nga lumi ike, ram dhe në lumë, episodi kur ram në lumë përqeu shumë pavarësi se u laga, dhe dolem në përca fshatra dhe tjerë. Dhe nga Gusmari, pastaj, nga Gusmari dolem në Progonat, në Lekdush, dhe ike, e dolem në Tepelen. Atje në Tepelen, ndë një mjatë gjithë ditës, pam vëndin, u këthujem, pam lumin, pam fshatrat e tjerë që si njënim, pam malet, se malet në munguan. Pas të Pelenës, ikëm për sëri dhe vazhduam udhëtimin tonë nga të Pelena në Memalijaj, dhe atje kishte shumë rrugë. Dhe thashtë do iki në për rrugët e panjohura, dhe ikëm në këto rrugët e panjohura. Ecec në për këto rrugët e pashtruara, ecec, as shtëpi, as makina, shi, binte shi, vetëm shi, dhe atje ku binte shumë shi, dolëm pas shumë kohë, në glavë, në glavë, fjeta në kashtë. Nga glava, ike për sëri, nga cilani i rashtë, nuk e ditë, ike, dhe dolëm në Tërpan, i ram këte i djathas, dolëm në Tërpan, në për male gjithmonë, këtu kishte aq shumë male, edhe aq shumë shi, sa që s'tiesh të bëje. Ecje, mbi mal, nën mal. Malore, dyshes. Dhe vazhdova ecjen, nga ndej, dhe dola në Berat. Në Zhiton të Madhë, në Dropunik dhe në Berat. Nga Berat i thash, mjaftojnë malet, po i ki pak fushës. Berat i që vëndi bukur, qoftë pjesa e vjetër, nja diku këtu nga ana tjetër e pjesës vjetër, fjeta në shkallët e një palati, pastaj ditën tjetër fjeta në hostel këti. Dhe ik, kjo është pjesa e re e Beratit, nuk që një loje bukur sa e vjetra. Ik në për këto rrugët, dolem të ura vajgurore, në Kuqov, ku mante era naft, shtëpit ishin gjysëm të rëna, po se cilë kishte na një BMW X5-a. Dolem nga kjo rrugë, jo nga kuriosoria, nga kjo këtej, dolem në Belsh, të gjitha këto rrugët këtej, kishte vetëm liqene,
ecec, liqen këtu, liqen atje, në Belsh. Qështë Los Angeles i Shqipëris, këshu mu duke mua, dhe nga Belshi, dëllë në Cerrik. Dhe nga Cerriku në Papër, dhe nga Papëri, ikëm brënda ditës, ecec, dëllë më thejmë, ecec, brënda të njëtës ditë. Që ishte sot? Dhe darka, kuna zuri darka. Ishim për te i djathës, ecë në koqaj e qëta, në bardushkë fushës. Dhe darka, në zuri në Tiranë. Përfundimisht, erdhëm në Tiranë. Dhe këtu, shikoni qëfarë vëndi. Këtu plot me jeshillëk, kurse kjo është Tirana. Sa vëndi që mëndurë. Dhe këtu në Tiranë, mund të them se kemi bërë gjysmën e udhëtimit. Mbas e kemi bërë pak më shumë, po veriu ka male, kështu që sapo kemi arritur në gjysmën e vendit, në gjysmën e asaj që doja të shkoja, po në fakt gjysmën e Shqipërisë nuk është shumë, se shikoni sa kemi bërë në krahasim me Europën. E shikoni sa është Europa në krahasim, ja një Europë e vogël sa një gisht, në krahasim me Afrikën e gjithë. Wow. Shikoni pjesën e tjetër të botës. Valë, sa mund të duash, ta bësh në këmbë, të ecësh, të ecësh, të ecësh, me notë. U këthy e bota kokë poshtë. Ja, në gjithë të botë, ne jemi këtu. Ne jemi fiksë këtu. Ikim këtu ku ka lindur civilizimi. Këtu ku njerëzit janë ndryshe, hanë e pinë, dhe kanë mundin e ekspesë. Këtu ku nuk të falet ti kesh kotë në këmbë. Duhet kesh një plan. Përse shkon, mordial? Ku po shkon? Na thuaj dhe ne, nuk ka mundësi të i kesh kotë për qef. Nga Tirana, kemi shumë rrugë. Mund të ikim Majtas, dalim Durrës. Mund të ikim Lartë, dalim Kruj. Mund të ikim Djathas. Të dalim në Dajte më pas, në malet e tjerë. Rëndësi ka që do jetë e vështirë, do jetë e vështirë se ka male, ka fusha, ka lumej. Dhe kjo e bënd të bukur. Shikoni se ku janë këta fëndet, wow. Imagino t'i është këtu. Jo imagino, po unë do shkoj, po. Imagino kur të shkoj këtu. Tani shikoj t'i është në telefon, po kur t'i jam atje do t'em, wow, sa bukur që është. Ja, je këtu, ke një lumë. Anash ke malet. Male, lumej. Gjithë këtë vëndi. Kjo është Shqipëria jo. E gjitha. Në base një ditë, do filloj nga këtu, nga kufiri, pak më lërë dhe Velibojës, dhe gjithë këtë, do të bëj me notë. Ike e ikë me notë, noto. Dalim në Durrës, në Vlorë, në Karaburunë, kalëm dhe Sazanin, kalëm e Himara, nga Borshi, sa i bukët Borshi, dhe dalim poshtë. Gjithmonë në qafë botë, diku këtu është kalaja Borshit. Është këtu më poshtë. Në që se hipën këtu, kjo është pamja që mund të shikosh, nga të gjitha anët. I që ditë shumë dhe këj Borshi, vëndi madhë, por i gjithi, vetëm një fshatë. Ky është plazhi Borshit, nga një ranë, deri nga këtu në cepë, deri, nuk e di ku mbaron, deri këtu, në base, të janë lagjet, këtu thot qazim pali, po nuk është qazim pali, kjo është shkalla, pas ikën nga shkalla që është këtu në cepë, këtu del në vilë, nga vila, mund të shkosh këtu, që ky është qazim pali, thot Borsh, më lartë jene i dzuar, pas taj këtu, të jetë e kalaja. Nga i dzori, mund t'i kësh këtu në mes të vëndit që është Haliqi, ose pak më lartë, ku është Vonja. Ja, diku këtu, kam lindur dhe unë. Në mes të maleve, vërtet vënd bregdetarë, po shikoni sa male kemi. Diku pas Borshit, afer duket shumë afer, është Tepe Elena. Pas taj të një Gjirokastër. Pastaj, vazhdon, e cez, dhe në Pogradec, dhe papritur,
janë në qytet tjetër, në një shtet tjetër. Dhe kjo është Rumania. Në Krajov kam qenë njerë. Dhe ku shetë hipotecë është malë pas mali ku delë. Ku jemi këtu? Në Ukrajinë. Kjo është Europa jonë. Kjo është globi jonë dhe duhet ta vizitojmë.